E katërta, Kur'ani Allahu Gjelluala është ai cili i ka ndërtu e sahabët. Kur'ani është edukatori, edukusi, ai cili ka bërë tërbije sahabët. Ju e dini se sahabët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, më të mëdhejt prej tyre në ligjëratën e kaluar i përmendëm, Ebu Bekri, Omeri, Othmani dhe Aliu. Këto njerëz janë edukuar me Kur'an, janë edukuar me Kur'an. Në periudhën Mekkase të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ata janë mirë vetëm me çështjen e besimit dhe janë mirë vetëm me çështjen e Kur'anit. Pra, shumica e haditheve ku janë? Në Medinë. Shumica e haditheve ku i ka thonë pejgamberi alayhi salatu wasallam? Mirë, shumica e haditheve, a dini kush i transmeton? Kush? Ebu Huraira, Ibn Abbas, Aisha, Abdullah ibn Amr ibn al-As, krejt sahabit e ri, krejt sahabit, shumica e haditheve. E ku janë këta djetrit? Këta djetrit janë veç Kur'an. Këta veç me Kur'an janë morë. Mirë, po thotë Muhammed Qutbi, kush e ka rujt Islamin? Kush e ka rujt Islamin nga rridja, nga dalja nga feja, nga të qenit murted? Kush e ka rujt? I pari për tëre kush është? Ebu Bekr e Siddiq. I cili e ka mor ujin e par dhe burimin dhe ka pi nga kush? Nga libri Zotit e Bareke wa Teala. Nga Kur'ani Allahu Gjelle Gjelalu. Ebu Bekr është prej ma pak shatras me donë hadithe. Ma pak shatras me donë hadithe. Ebu Rejra mas shumëti. Dhe nëse kanë thonë i të të prue. Omeri ashtu. Othmani ashtu dhe Aliu. Këto, ku janë fokusu këto? Në librin e Zotit e Bareke wa Teala. Andaj prej dobive të katërta, qka e jep mësimi Kur'anit Allahu Gjelluala, është se në ndërton me mentalitetin e Ebu Bekrit, Omerit, Othmanit, Aliu dhe sahabeve të mëdhoj, të cilat kanë qenë në bazamenti i vazhdimësijës të misionit për nga Amerikë. Vazhdimësia e misionit dhe shumë Iran. Dhe nuk e banë vetëm se fjala Allahu Gjelluala. Andaj, nëse na dojna me mendu si Ebu Bekri, si Omeri, me mendu si sahabët e mdoj, atare kena mundësien vetëm në Kur'an. E pesa, për nga meri alai salatu e salam, 13 vite ka bo davet me qka? Me fjallët e ti? Jo, me Kur'an. Me fjallët e Allahu Gjellu wa Ala. Kjo qka argumenton? Sa Allahu e ka ditë se e keqja, zulumi, kufri, nuk largohet, nuk shkullet, vetëm se me diqka të fuqishme. Dhe ajo që do të përmenjme tash në, se Kur'ani është ndikues pa marveshje. Ndikon pa marveshje. Qish pa marveshje? E kanë qembolit djetarë si kur raketat e sotshme. Si kur godet diçka e madhe. Apo, kur zbrit raketa, kur zbrit diçka një goditi, një bombë, a duhet mi kalzu murit se unë jam bombë për me ndikut e muri? Mi thonë këshire, murit, para se me zbrit ka daj, po nalla pak. O mur, apo njerëzve, ajde njerë bajna diskutim, a e di shka muj me të bëhe, a e di se si të të zbriti dhe riposh, shka të rojket, jo, zbrit edhe ndikimi ndodhë, i tilë është Kur'ani me ndikimi shumë më të madhë, nuk dvet, nuk e vet lexuesin a ndikoj të ti, ndikonaj, nuk e vet lexuesin a ndikoj, po ndikon, pa vet, kjo është fuqia e fjales Allahu te bareke, u te ala, kjo është fuqia e fjales Allahu gjelle gjelaluhu. Andaj, pejgamberi alayhi salatu wasalam është koncentruar në Kur'an.